Trajneri kombëtares shqiptar Eduard Oreja doli këtë të shtunë në konferencën zyrtare për shtyp për para sfidës miqësore ndaj Katarit që do të luhet më 9 nëntor në Spanjë. Ai komentoi listën e 23 lojtarëve të grumbulluar për këtë ndeshje, ndërsa tha se disa prej tyre i kanë lënë përshtypje shumë të mira gjatë miqësores me Arabin Saudite dhe madje do të vijojnë të jenë pjesë e kombëtares. Lojtarët që luajnë dhe aktivizohen në klubet jashtë kanë një eksperiencë më të madhe krahasuar me lojtarët e kampionatit shqiptar, por gjithsesi, unë jam i bindur që këta lojtarë që kemi ftuar, apo ata që kishim Arabin Saudite e meritojnë kombëtaren. Të gjithë që janë këtu e kanë potencialin për të treguar cilësitë e tyre. Tani kam një ide më shumë për disa prej tyre që mund të jenë pjesë kombëtare sa në të ardhmen dhe unë t'i kem në dispozicion. Por si e vlerëson Oreja kampionatin shqiptar dhe çfarë duhet të ndryshojë, ja se si përgjigjet tekniku italian. Kampionati shqiptar është shumë i vlefshëm në aspektin e forcës, agresivitetit dhe temperamentit. Ajo që kam dalluar është që çalon disi në aspektin teknik, tek spostimi lojës, por kjo jo për të qenë kritik. E kemi të qartë se edhe në Itali ka shumë njerëz që thonë se nuk është në një nivel me kompeticionet e tjera, sepse në përballjet me skuadra gjermane, spanjolle dhe angleze nuk arrin të jenë kompetitiv sepse kampionati italian nuk është ai disa viteve më parë. E njëjta gjë thuhet edhe për kampionatin shqiptar. Fokusi në Shqipëri duhet të jetë futbolli i moshave për të formuar lojtarët në aspektin taktik. Kam ndjekur kombëtaren U17, mund të them që ka një përmirësim gradual. E janë ndër të tjera foli edhe për objektivin për kualifikueset e kampionatit europian. Kemi arritur në një nivel shumë të mirë dhe sa i përket kompeticioneve zyrtare. Kam shprehur gjithë bindjen që ne do të luajmë shanset tona për të arritur në kualifikimin në finalet europiane 2024. Të përmirësojmë gabimet tona, ne mund të jemi kompetitiv dhe të luajmë deri në fund mundësi tona për të kaluar Çekin dhe për të dalë të dytët. I vetmi merak që kam është mentaliteti dhe nuk duhet të tregojmë mendje më dhejme veprimet në fush, sepse ky është aspekti vetëm që kam parë te kombëtaria shqiptare.